Hetem djali, hetem djali, lum ajo nonë që të ka ty, boco. Edhe ma puth ma përshëndet në emër timin. Shumë, shumë, shumë birra mira. Fabrika e ban Gjakovë, unë veç ta qita. Që, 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 që. Shka po tham unë? Po tham lum nona që të ka ty. Edhe ka të ma zanë nëpër shpi, ka të ma zanë ma puth. Mja puth ato dy dur. Fol, fol, fol që e ka tënë. Asi, Ylberin bërë me ma pas rahatu. Qysh me të rahatu? Mi majt dhe nga të vetit. Qysh me nga të vetit? Mi asish. Unë i gatshëm jam. Bëllë me s'më ti gota ftyrës ty. Hej, hej, hej! Hetem, thash dhe mi pas kthy në punë, hajde me s'u bo boll. O, s'bohet ajo punë, o Gjakovë, të kom thonë edhe ma herët. Nuk bëhet, s'muj më përshtat me juve dhe pikë. Edhe mandej, është kam bënë shumë nervoz. Tu në më jenë dorë në ka. Po veç beja thojke që respekti dhe dashnia duhet më konë në mënyrë reciproke. Ha, goja të lumë, nga e marrë që është fol, nga e marrë zonin si bilbil, me kojt mi ngu si tingull është. Hajde hetem, më s'u bo djali keq. Gjakovë, më s'më bëni stila këtë. Se edhe i kom bo atë vjetë. Ki më që e ka keq kupton, fill pe këcën pe keq kupton. Shka jem ka të thëmë, kthej djalin punë, që kash? O, s'bohet kjo punë. Hakia ka dhonë urdhër. Edhe e ke lexu rregulloren e re të shkollës. Qyre ku është atje, lexoje. Një e më shumë gjakovar në një institucion rrezikon shkarkimin e tjetrit. Ha. Ej, qërë mërë, qërë mërë shka kanë bo, qërë mërë nuk kanë kthy këtë kundër. Hetem shpirti i nonës, shpirti i nonës, ma me s'bën gabime trashanike se jetës kur nuk i dihet, dallap, dallap është. Hajde një glas. Mirë. Hajde këtu pingvin. Jakova nomin, quid habet facere paratus, sum superbus patria, tu Jakova. Confirmasti me dignitas mihi, sit mea fides exsoluta est, extremum vitae spiritum. Po e sa po më relakson që kjo. Edhe qësha po thom, ku t'him në klasë që tash. Lidhje pa lidhje, shka vesone ti veç duar me ma qu, a u kry? U kry. Ka të mërë vesho ma keq? Shka janë këto tesha, ashtu kujtojnë që ki pare? A di shka po bojmë për të i bi teshat e darsmës teme, se shty kum pas bone miqve të mi se kujteshin. Po më qysh jo, po më qysh jo. Gjyksin për para, kokën nalt, me sarro krenarin. Shpejt klas, shpejt klas! Zuna, ja. Më falni, se mbase unë s'kuptoj gjë dhe e kuptoni ju, se jeni shumë të zgjuar të dy. Po shikoj që dje në konto kanë qenë 10.000 euro, ndërsa sot 200 euro. Haki? Po, që është e sinqert atin, kjo shkolla Biordit e kishin organizu një farë ekskruzioni mi qu thmin në Tajland, mi vizitu Tajlandën, e nuk pata kash, e ja dhash. Lek të shkollës? Po dhe të shkollës? Ah, kolege, e ka rru dreqi këtë vena, sot vllaut vlla tyben mujsh me i besu, le ma Hakis. Lap, ma ti fjallë që po flet? Që mu ma ti fjallë? Sot kena pas mi marrë rrogat, ku janë rrogat, Bjordin Tajlandi ka marrë, he Bjordin tyta. Lap, mos u ba xhami, ki kujdes çka po flet. Jo, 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 absolutisht Ramirës, si rrallë herë ka shumë të drejtë, më fal. Sa kok peshk duhet jesh ta bësh një gjë të tillë? Sa trap, sa budalla, sa, si ishte ajo fjala? Ahmak. Sa ta bësh një gjë të tillë? Nuk janë bre 1 milion euro, janë 10.000 euro, ha? Ua, na fal, ë, na fal, na fal që ngritëm zërin, ja. Që tani u bëra pishman dhe ndjehem pak si e trishtuar. O njeri, e kupton që ishin lekët e fundit? Unë e kuptoj që janë konë lekët e fundit, po do të më kuptu edhe jo mu. Bjordi pa qef me shku, nuk më qillon, kash i mora e dhash. O, veç me po lap, kur i kom thonë që s'kam pare më të donë. Po, që ka ftyra si me. O më shelë në dhom vet, elshej qamilin e vogël. Farë voj ka bo lap, nuk shkon fiqiri. Na është për të del djali do të sheh botën, do të kënaqet, do të ecë, do të sheh Tajlandën. Pse a kërsiti gazepja? O zot, isha ata shesin për pjesë makinash Tajlandë, se kanë shumë qejf ta bëjnë këtë gjë atje. A mu djali jem i lypi veç 4 euro, tha për me shku te shpella e Gadimës, thash s'ka babe, s'ka, s'ka. Qa me bo, e kum marrë djalin e kum çu te livadhet e dajës Rexhë mi pa. Ni bukë nër sjetëll, ni patligjon, na, sa kryt e maqorrit, Ha buk, ha patligjon, u knoq djali, ti Bjordi! E Bjordi ka kërkesat e fuqishme llap, a? U të kam dhjerë Bjordi, dëgjo. Ke një orë kohë për të sjellë 10.000 euro në konto. E, nuk muj, dorën n'zemër nuk muj. Zgjedhjet po afrohen, tash më duhet me gjujt pak pare ka partia, a? Më jep çelësat e makinës? Pse, çka po të vyn? Më jep çelësat e makinës se për atë zot marr 2 litra benzinë edhe në ajër e çoj dhe detyroj studentët të kërcejnë si indianët rreth zjarrit. Bravo kolege, e tash ti mur çelësat tash llap. He, jo me llapën çka ko me bo me çelësa. O kerri jem o llap kushton 30.000 euro. Kush ka sot pare kash me ja dhon 30.000 euro, a? Veç ja jam me naj far kompenzimi me ja dhon naj kerr drua, naj dyre dritare, naj banesë në Kosovë, se për me kash, harro. Krejt na vyn, edhe banesa, edhe dyre dritare, edhe drut, veç ne t'i dajnë edhe do pare le t'ja japim për rroga edhe qe kaq. Mirë. Sot do të fillojmë nga shkronja e parë e alfabetit. Gj. Jessica. O loq? Zemra e profesorit. Shpirti i profesorit. Qysh je? Mirë shumë. Shka ka në santre? Valla shumë po m'dojnë. Po, a? Me siguri që je meshme, e ditne je, e ngritne je. Jo, qaq boring s'jam, kështu që jam e bukur. Po, Elber? Jo, s'di, që qova dorën kështu. Atë më zëmë, asi. Zemra e profesorit, a ki mësu? A, jo, s'kum mësu valla. Se ja kum bo uninstall Instagramit, e mu heken fotot, e followersat, e tani mi qitë fotot prap, mbeta. Ani zemra e profesorit, hiq me stanim. Kur t'je e gatshme ti mu pyt, mos hezito. E thirr profesorin ton në telefon 2 të natës, në 4 të mëngjesit, 5 parë më sjet për këtë punë. E ani okej, loq. Shpejt, për rretje mërë bot sa vogël e konë, sa për guponi, sa... Hajde, Ilber! Profesori më ka do më pyt. E shpirti i vendasit. Këshyrni shka do më thonë shembulli. Nuk ka nevojë ti sot. Që tërkosh, ulu. Hetem? Ah, A kishe mujt mi bind vetën mu zhvendos dejtë e unë e qëtu? Ajde, bë ma halal pash zotën se t'bje me hec pak. po, më qemë një, ja. Jo bankën, jo bankën me vetën. Hajde. Edhe se pa hire. Zhe këto të prenave. A zemra e nonës, a shpirti i nonës. Hetem, a mundesh me na fol pakës për format e inflacionit, lutëm? Shka ma konkretisht? Aha, aha, nuk ki mësu hetem, a? Jo ty be. E pse dole hetem këtu? Po jam jo është me dal, e jo ti është me më vetë a kom mësu, edhe jam jo është me të kallëzu që s'kom mësu. Edhe jemja është me të ngel. Po edhe jam jo është me të kallëzu që s'e kam më një farë për këtë farë pune. Jo, a? Mirë. A mundesh mi bind vetën mu kthy që shke hetem? Hajt lutna. Shku në bank. Në bank me shku, hajt ka dole. Po, Hajt, hajt. Tit, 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 hajt. Ilber, nuk ka nevoj. Shumë mirë e dim se ekonominë e nje, në gishta e nje. Hajt më stanim. Sa sa? Nuk e din emrin e vetë. Sa sa? Mungan, profesor. Që posh zotën, që posh zotën. E kush je ti? Unë jam Buki, motra vetë binjake. Më ka thonë, shko te shkolla dhe kallzoj që kemi rast vdekje. Rast vdekje. Na ka ku burri hallës, profesor. E keni fry shumë, a? Kejt na ka plas. Di qysh, dy kom dhe na ka shti, profesor. A din çfarë të pëlsetme? Ka dek rap-tap, qështu? Tu pas ka shku një dritë, profesor. Ty tu kanë shku në krejt dritat me qitë. Di qysh, ka dek dje. Qysh pi bjen par dje. E, Po menoj sot pas ka vdek. Nashta bile që tash është tu vdek, profesor. A ki mësu? Nuk jam marone sa sa të kallzova, a? Unë jam Saranda, ë, jam në kolegjin Univerzum, jam kogja një farë studente. Mos më këqyrsh ashtu se nuk jam sa sa po të them, pasha shpirtin e asaj nane që më ka rrit me qëto dy dur. Nejse jo me qëto dy, a me dy dur të veta më ka rrit, nuk jam sa sa. Budallic, a ki mësu, a nuk ki mësu? Ja, une nuk jam normal, ja ti nuk je, diçka qëtu s'është në rregull. Mirë, t'ja vendosim Sasës një notë dobt, kur shkon shpi thuj, ki shumë punë si vjet. Profesor, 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 nuk është e drejtë, qika nuk është në klasë dhe ajo do të më konë këtu dhe ti merresh vesh me to, profesor, loçko man, o loçk. Oj, sos, Buki, kallxoj Sasës se më duket ja lanesh. E po qa me bo, qështu është kur nuk mësojnë gjinjët. Profesor! Ajde makinë luksoze për pak lek. Ja, kjo është. Largohu, largohu nga makina ime. Hajduti poshtë. Ja, e gjithë kjo makina vetëm për 10.000 euro. Përshëndetje, a doni ta blini këtë makinë luksoze për pak lek? Yt rrac memecash. Po thot njeriu, o po, jo, flet diçka. Hajde ma, o përshëndetje, si jeni? Unë jam zonjusha Jana Ajdari, jam profesoreshë në kolegjin Osamir. Atëherë, sa lek keni në xhep? Ti? Jo, unë s'kam lek. Po ti? Mos unë. Po ç'patët, ë? Pse s'keni marrë lek? O të vobekt, vazhdo, vazhdo. Të fala shumë i gjenit, shkoni shkruani një poezi për varfërinë, ose për Oliver Twistin. Hajde makinë luksoze për shumë shumë pak lek. Hajde makinë luksoze për shumë pak lek. Ti a je mirë me të shije? Çka je tu bo? Si jeni, unë jam Jana Ajdari. Me çfarë mund t'ju ndihmoj? Ngom çka po të tham. Mos gabo me bo gjeste të tilla me shit makinën e 30000 euro për 10000 euro. Do ta blesh, nuk e gjen më si ofertë, ë? E lej stillat po çelsat që ti. I merr çelsat, vetëm qoftë se do të të thyejnë mes, maskara, hajduti poshtë, hap krahun. Hajde makinë luksoze për pak lek. Hajde makinë luksoze për pak lek. Si dha na sjelltas, profesor. Ah, zemra vendasit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Mirë. Për orën tjetër mi pru krejt ka 10 euro për librin që do ta shkruan profesori juj i nderuar, Sni Arbnori, domethënë une. Hetem! Po, Gjakov. A ka kush i çipon zilas a pe bujmë sonte këtu? Hajt zini që ka ra. Je, s'pizoj që ka ra. A din me bo si zilja me goj? Trrrr. Që për zotën ra zilja, të në mirë! Alejandro. Fal. Unë jam Sasa se pak ma herët buna hajgare. Shka e be të thonë, Sasa? Mm, a shkojmë kino? Shka të ka tek ma shka kino? Se je kam pëlqen shumë, hetem. E shka nëse më lanë? Të betona që nuk t'lu ta jap fjalën. Aha, aha. Mm Sa është bileta? 3 euro. 3, 3, 3, 6 euro. 6 euro, kogjës i mirë e kështë zbut borxhin banak, sa sa. Ti ose si kam kupton, ose s'po don me më kuptu, hetem. Jo, jo, boll mirë po të kuptoj. Po, se më harxhu mure pare kot? E qysh, a nuk po të bën përshtypje që po don me dalë me mua? O, ti e kam harxhu një me. Po, po de hetem. Aha, aha, mirë, mirë. Shu, shu vish pak, më shali sytë. Më shali? Po sa më shoh? Jo, nuk ta më shali, më shali dhe. A më qelë tash? Vish pak. Qeli, një picë. Faleminderit shumë, sa sa. Haje. Tash, ha? Aha, se po du diqysh me të një tu shllapit. Po du me të një tu e bo copa copa qëtu te veshi jem. Që, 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 Po. që, E ta ma vetja, se harrova që telefon se shumë u kam bo. Pse be këqyr? Se shumë kërcë. Po, a, kërca? E une qkërc po dokna? S'ki faj ti masi une po du me dal me ty. Ki me pa kur shkoj une për mes, ko me bo trupin ma kërc se ajo, edhe kur t'vi qëtu krejtve ko m'jau palu. Bere picën! Se edhe është atë picë? Ç'bone? Hajde qëto? Fol motër. Dush me ardhë me mu. Ku? Po du mu bo modele. Po, një bre se të senët qikave jonë ato. Pse une qa po dokna ty? Edhe une qik jam. E unë tash çka duhet me bo? Dush me ardh me mu në Prishtinë se hupi na i ka. Edhe atje nuk po të pranojshin pa prind, e ti dush me thonë se je baba jem. Hajt sëre. Po duhet me ditë se as nuk e di Prishtinën një. Hec bre! O shka më naj kurs rrobaqepësisë, leti, modelizmi, se po thesh naj ka o qyqe. Me mu je tu fol, apo? Hec moj femën e gumës, ka cilë është vjen zheg. Se të pash ma heret, te çeshmja e shkollës tu e shti kryt në ujë mi la flok me hek zhegin, edhe one me bo me kap një piron, kejt shpërthej, kejt atë botox ta shpërthej, se unë jam krejt natyrale. Natyrale, veç 54 vjet i ki osen. Kush i kallzoj muj për vjet? Ha? Ç'bane? Ban diçka! Nga bëjti, e, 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 me vjet të sas mos guxo mu marrti se e di çka të bëj. Thej në mes thej, dhije kuqe bre. Vesh në stet la më nemi fri, qa është dimi në tonë. Zemër, mos u merr me këta dy. Ç'bane? Ç'bane? Hec bre qatje! Ike dhe te! Oh, e Gjesik, e që shpo duk në kështu si djallë? I mire kështu veç ti ka plot. Sarkazma, po? Jo more unë e pesë jam. Çka ke sarkazm? A din çka, po shkam bre që mi të tesha pastrim kimik? Po me një herë. Që që, prit, prit, bambi, unë është. Axha Etem, a ma qet një espresso? Axha Etem? Po. Që ti që i ka mirë, kështu ka gjë e mirë je. Për në me e kam. Ama mënyra qysh ma lype kafen, pasha shpirtin asaj nane, dhëm tokë me të ra nuk ta qes. Hajde për ajrë, pro. Në ç'kuptim? Urim për kardë? A, po, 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 e mirë, e gëzofsh me miq, me familje, si i thoni ju këtej nga këto zonat. Po, po, ditën e mirë. Takohemi një ditë, hamë çik kshu, hajvar. Mirupafshim. Hajde. Qysh more e shite kerrin? Nuk besohet, ë, se as mua nuk më besua që lekët e shkollës ia dhe Bjordit. E tash? Tani, i dashur zotëri, kemi 10.000 euro, do bëjmë pagat e profesorëve, do blejmë gjëra për shkollën, kështu që po deshe, hape pak krahun, hape, hape. Ah, Bjord, Ta hong dreqi Tajlandën ta hong. S'po të kuptoj. Po qa ka më këtu mos me kuptu, thjesht po du mu bo modele edhe qaq, edhe teshat i kom ble, diqysh po du me mi mësu edhe nja 2-3 stila ma shumë jo. O, që sa herë jam të tonë nuk mësojmë more stila na këto? E qa mëson ju gjeografia? Jo, jo, nga. Këtu te na vijnë djemtë edhe qikat që kanë qef mu bo modele. Nuk ju mësojmë stila. Unë i mësoj qysh me hecë, qysh me u sill, qysh me sfilu, edhe mandej kur mësohen i angazhojmë nëpër projekte. Aha, qa po të dhe se sen s'e marr vesh? A pe virë se shqip po ka fletë, kur po do me ja nisë o ka thotë. Po dhe kur po du me ja nisë? Po, nese. Okej, a po ma bën një defilim qëtu veç të shoh? Pse a s'po më sheh a? Jo, jo, me hec. Aha, okej. Ka me shku se veç mu qky, s'po di ka mu qky. E që prej që atje? Okej. A, ke diçka për guta? Jo, veç kam tepër emocione. Ha, qa po më këqyrni? Edhe jo, kur keni ardhë fillim sen, s'keni dit me bo, as me hec bile. Edhe unë mësona. So, sa po shpirtin të hajde ikim se ne more ftyrë. Fale ti kush je? Unë jam... është babi jam. U, pe paramendoj mami që është Nga më tro se unë e kom ardhë me një mu kësaj qyshe se kjo as vetë s'o ka e di çka ka do mu bo. Ani, okej, apo ulesh mos rrin kum? Ule mos rrin kum? Po. Ti sa sa qetësohu, relaksohu, tash unë tregoj qysh duhet me hec. A do me pa një çikë? Po, po du. Hajde Donika! Faleminderit, zemër. Po kjo sen më i nuk foli? Çka pritet ti fjalim me të majta? Jo, nejse, leje, harroje qët sen se po du me të pyet diçka tjetër. Kështu, a bëni intervenime kirurgjike, mi fry buzët edhe mollzat edhe vetllat, Edhe diçka për knej edhe anej se si rrafsh. Sa, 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 zemër po m'duket e paske huq venin. Jo, nuk e kom huq edhe mos u nxej kadale. Do me thonë, nuk bëni, a? E kështu, A lëshoni bre diploma, për shembull me ma lëshu mu një diplomë që jam tepër e bukur se po du me pëlsit njonën. O, jo, a ka mundësi me ma liru studion se e keni tepru? E mirënjohje nuk ban, a? Sa sa po shkrytem, hajde ikim, hajde ikim. Goje babin edhe... Po, a? Tepër nervoz u bone, po s'ki nevoj heq. Um, a po don mi terë flokë luster? Se unë tepër jam humoriste. Hajde ç'bane! Tong! A bon edhe une me bo, me bo një sfilati paradë modës, edhe une po du me ja trus asaj dhisë kuqe se i kena në klasë, t'lutem. Hajde, hajde edhe ti provoje, hajde. Jo. Gomni knej, ju kom dosta, veç deshta me marrë naj mendim prej juve. O, haj, haj, o, he, sa sa lobe, tatal gjo. Veç kogja e sjellshme kur po koncentrohet. Që që, nuk ka më koncentrim ajo çfarë nuk qohet në shpi ajo. Ajo, si pa vetëdije, krejt familjen qohet ta myt. Ajo është në thartore mi qu për shembull. Ngëm e het, ty të vyn një çikë e mirë e llapit. Ngë e ti rrohën. Pa e shti llapjonkën në shpi, ti nuk ja din lezetin jetës kurrë. Te qëta, tu ta thonë ke. Kështu, llapjonkat e kanë një përparësi që nuk të lonë lloç. Aj aty këtu, ti çka s'ki, po kështu në tatal, jenë çika të mira. Që, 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 tu e thonë ke, që, ha, ha. Po dhe se sa sa nuk është për ty. As ti nuk je për to. E për kan jam unë o vlla? Unë që 4 vjetë më kalon gruja, pasha bjordin e Hakis, të lësë më ka bo banesa, veç vet, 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 vet. U, a ki PlayStation më ka të nërë? O, Gjako, mos na rshkat na po folëm këtu për çështje serioze ti la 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 la. Mër pasha shpirtin e bjordit Hakis mos ma pafshin syt atë fmi kur si jam ka bëja i gore, mi pas PlayStation knaqet, vetëm që aty ha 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 knaqet. O, Gjako, unë e kam nevoj për gru, femën. A femën, femën, do të më kone? Që në bo me të rëdhatut për mledhe lëmbëj. Që që shënëzet, që që shënëzet, ka të nërë, këten si si zhapini. Për Ilberin më e thash ta kisha pru që aty në banesë. Sa pagun qëra, anej, anej, te ti i shkon, pa qëra, ti kish la teshat, ti kish e kros teshat, masej din me gatu, a di sa mirë gatun, ti kish e ngjesh komt, ta kish lujt një etiket. O, Gjako, vlebe që ta humora mos ne, ja. Hajde, më, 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 së më lodhni. Sonte të në ato lojën, bëco. Pa, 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 pa. Barcelona, Osasuna, Atletico, qysh e lon mër njëri Barcelonën? A, e kom një përshtypje që ka me dol X qëtë javë. Pak që i meshëm luje me fitu Barça. Pa thua. Kush nuk na ka zhgënjy asnjëherë? Barça! A ka naj dike që na i ka hup? Jo! Luj single. Qysh dush luje, veç X mos gabo me lujt. A, faleminderit shumë, a, shumë faleminderit, a. Ti më duket me Realin, ha? Po, po, jo, jo, po, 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 edhe Barcelonën e këqyri shumë shpesh. Tines. O, lunq, çka ki mëre, hej, çka e hup? Koko vlla, t'ka mami 50 euro. Jo, jo, s'ka mi. Mami mërë pash zotën se nesër t'i kthej. U, ta theft qafën, ta theft, që meri, veç me mi kthy se do të flo. Pilujmë nesh, nesh, 5 plus. Haj, haj, kanë lujt njerëzia, ka hongër dreqi këtë këtë dy jon kejta. Hongër. He, a kjo hongër ti najsen sot? Po ha, një shpi shkollë budallin apo. Tu pas ka shku një dritë. Ty tu kanë shku në krejt dritat me i qikë. Ka vdek diqysh par dje, profesor. Qysh pi bjen dje. Sot pas ka vdek, profesor. Bile nashta qitash është tu, tu vdek. Po dhe, profesor? Aksion! E po që s'o ka kthehet kush ish. Se, se. Haj takohemi në një ditë, haj më kështu, hajvar, ë, hajvar. Bukur, mirupafshim. Vazhdo, vazhdo. Haj. Hajde shpejt, shpejt. Hajde dhe mos e bëni qaq të madhe, se 10.000 euro janë pyetje, nuk janë pyetje 1 milion euro. Ua, na fal. Ua, sinqerisht u bëra pishman. Po ndjej një si trishtim. Ore njeri, e kupton që ishin lekë të fundit? E di, e di. Ani shumë i sigurt. Aksion! S'ka kohë gjumë. Shkolla Biordi të kishin organizu një farë ekskurzioni mi çu fëmin në Tajland, e nuk pata ka... Qa s'pote? Po du mu bo modele. E unë çka me bo? Dush, edhe një herë. Edhe një herë. Ish pa të vesh, po dush ma me mu ku? Po du mu bo modele, se që aty... Po du mu bo modele. O, nëse se në çikave janë ato. Po dhe unë e qik jam, qa që bo qa... Po, qa bërë? Qa po do në atë Pse unë e qa po do këna? Edhe unë e qik jam. E unë çka me bo tash? Po dush me ardh me mu se unë e hupin Prishtina i ka, edhe atje nuk po të prenojshim pa prend, e ti dush me thonë që jam baba jem. Jep. A jam baba jetë? Sa sa hajde nga më ikim poshtë zotin, hajde ikim se në more ftyrën, hec ikim. Ngoj babin. Uh, ngoj e babin, këqyre vetën një herë tepër e gatë të kokshe. Uh, a piter flokë në buster. se unë tepër jam humoriste. Hajde gjvane. Shkum.